Ka filluar zyrtarisht fushata e zgjedhjeve presidenciale dhe lokale të 21 prillit. Komisioni Shtetror Zgjedhor po bën përgatitjet e fundit për zbatimin e zgjedhjeve, ndërkohë që kandidatët për president kanë publikuar agjendën e aktiviteteve të tyre. Institucioni i zgjedhjeve bën apel te partitë politike për fushat korrekte. Lista zgjedhore është mbyllur dhe të drejtë vote kanë gjithsejt 1.808.131 qytetar. Prej tyre mbi 1.700.000 do të votojnë në ditën e zgjedhjeve, kurse të tjerët janë në anekse të posaçme dhe do të votojnë një ditë përpara. Për arritjen e cenzusit prej 40% në rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, do duhet të votojnë 723.252 persona. Të drejtë vote në diaspor kanë fituar 1.781 votues në 32 përfaqësi konsulare dhe diplomatike. Përgatitjet në mënyrë paralele me presidenciale zhvillohen edhe në tre komunat, Hohër, Dibër dhe Novosel, ku do të mbahen zgjedhje për kryetar komune. Rrethi i parë i zgjedhjeve presidenciale dhe zgjedhjet komunale do të mbahen më 21 prill, kurse rrethi i dytë i presidencialeve më 5 maj.